Jemi në pjesën e dytë, zoti Baçi, ndërkohë regjia mund ta ndihmoj me grafikun e 6, e kemi titulluar Tirana Ajrore dhe Beogradi Ajror. Pra, bëhet fjalë edhe për atë aeroport, zoti Baçi, që ka qenë aeroporti më i madh deri para pak kohë i Ballkanit Perëndimor. Aeroporti i Beogradit Nikola Tesla. Dhe sasia, sepse ju e dini më mirë se të gjithë ne këtu, që një aeroport në radhë parë vlerësohet nga sasia e pasagjerëve që pret, mikpret, trajton, pret e përcjell. Kështu që e kemi patur, e përmendi pak edhe shifrat përpara zoti Shtjepti me të drejtë, në vitin e kaluar e kaluam me 600.000 pasagjerë më shumë brenda vitit. Për nën mujorin e këtij viti ende shifrat janë, si thua, në përmbunim e sipër, por prapë jemi më mirë se ata. Çfarë ka ndodhur? E para ne na vjen mirë që kjo ka ndodhur, kanë çik dozë të tepër patriotizmi, sepse nga kjo pikpamje ne nuk mund të bëjmë krahasim të aeroportit Tiranës me aeroportin e Beogradit. Këtu krahasimi është hyrja e udhëtarëve në niveli ekonomik i Serbisë, i qytetarëve saj, futja e turizmit aty është Shqipëri dhe Serbi. Në një farë mënyre, kjo është me atë të parën, që këtu Shqipëria është më mirë se Serbia. Për turizmin, se po të marrësh, po të marrësh aeroportin, si që tha dhe ju, si matet, duke u referu pasagjerëve që hynë dhe dalin, apo të ardhurave. Se mundet që aeroporti i Beogradit mund të ketë ardhur më të mëdha se aeroporti i Tiranës. Se ne themi low cost, low cost. Dhe ne nisemi nga kjo. Pra kjo është tregues jo i aeroportit me një po i Serbisë dhe Shqipërisë. Kështu që në këtë rast jemi në rregull dhe me patriotët dhe në gjithë që ne kemi më shumë pasi. E dyta, që themun pse ndodh kjo. Unë fole pak që parë për proteksionizmin. Unë jam sigurt nga kontaktet, nga vizitat që kam bërë në Beograd në lidhje me kompanitë ajrore, aty akoma është filozofia e proteksionizmit. Ajo qasje që përmendët. Proteksionizmi. Mbrojtës, do më të në qasje e mbrojtëse. Ajo ministri transporte dhe atje, atë që unë të ntova të bëjë këtu me ministri transporte, ajo mbron kompaninë të Air Serbia, që është një kompani me bazament. E fletë gjumin rata. Jo, që no, pa e ka presion. Unë bëmbroj industrinë në time vëndëse. Ka presion nga kompania ajrore, që është shumë e konsoliduar me personele, me gjithë, me vite. Në atë nuk mund të lejojnë që ti të fusësh low cost dhe të dalë sot që përmëndëm Alba Wings, një nga kompanit, ta mërështë se zoti Shtjepën e përmëndi si ke lista grisë. Sot atë nuk janë trek, nuk është deklaruar, nuk janë trek, janë të ngurësuar, por për hirë të konkurencës. Do dhënë konkurenca e dhatë, fitoj publiku i gjërë, familje qiptare që ju përmëndi që shohë, se ndryshë nuk do kishin mundësin të futurorin. Një kompani shqiptare, për da është kjo zjedhje, është si puna e një partije me i tjetër, njërë është për taksën progresive, tjetër për taksën e sheshtë, tjetër kështë, dhe qasja, që unë janë i bindu, që në këta aspekt, qeveria e Serbisë ka pikpamje proteksioniste dhe ajo nuk të lejon që të hy Wizz Air dhe Ryanairit në këmë kryq. Nuk i ka, nuk i ka. Nuk i lejon. Të njëtë fatë, të njëtë fatë, ka dëmër Malnezi. Të njëtë fatë. Unë lezoj shumë dhe jam shumë nga zhenuar dhe me Itali. Dhe në Itali është një presion i madhë, por kras respektimit të regullave europiane, që është free market, është intra-european market, Ryanairi, gjithë, si që pundashovin Mike O'Neill i Ryanairit, kjo shkon proteston në Francë, shkon proteston, se gjitha ndegje, jodh një taksi, jodh një të i fusin, dhe dhe në ka shkopi në rota. Ishte dhe këtu, po ishte shumë busjesu, në protestoj gjë këtu. Tosi, këtu, ne e quam në kukës drejtojnë e Uizerit, kam t'i bësh reklam një palek, e quam kukës. Së mësë klasi për ato gjërat, por dhe një Itali që është një lojtar kryesor në liberalizimin e tregut, prapë se përsa presionin nga industria i vjen që t'i kryen, problemet janë që mund ngrej nga më ndryshet. Së po zjasin nga to, po tjeshtit i tashmë. Falemdojit, Felix, sepse duhet t'a kuptojnë qytetarët që
ishte zgjedhja e qeverisë. Jo, unë do shikoj më shumë nga qytetarët se sa nga kompanitë. Dhe sot, siç e përmendim me të drejtë edhe zoti Baçi, disa nga kompanitë kanë parkuar në kuptimin e mirëfillt fjalë, sapo jo zoti Baçi. Po ky bllokim që i bëjnë vendet rreth Ballkanit, rreth Shqipërisë, si Malezia apo Maqedonia apo Serbia, për të mbrojtur kompanitë e tyre, duhet ta shohim me pozitivitet, sepse jo pak popullsi ose udhëtar të këtyre vendeve, po vinë dhe fluturojnë nga Shqipëria. Me qindra mijëra Maqedonia e Veriut edhe nga Malezi. Para 4 ditë, para 4 ditë po ftoja për Francë dhe avioni kishte pak 25% të mbushur me maqedonës, me malazez, me kosovar, të nisur nga Tirana. Të nisur nga Tirana. Po. Vajti ardhje për në Francë, për në Paris. Oferta. Sepse ndjekin edhe këto kompanitë e turistike, bëjnë paketa, marketojnë në Malzi, marketojnë në Kosovë, marketojnë në Maqedoni. Tu i kanë do të dyre më njërë se sa nga Podgorica apo nga Persime. Pa tjetër, kjo ka rritur dhe numër e pasagjerve në aeroportin e Tiranës. Zoti Shqefni, të shkosh për të parë të kullën e i fel nga Tiranës. Më për para mund të shkonin dhe në Beograd ta persona. Tani ndjen që Tirana është më e mirë. Se ndërpren mikun tonë zetë. Do më dhe, sinqerisht, më për para neve nga Tirana, promonim Podgoricën apo shkutin. Zoti Shqefni. Partizanit folurit me rau, se këshu me rrë. Po, po, kërkojmë ndjes. Jo, s'ka problem. Rastin konkret, t'i që. Janë dy politika të ndryshme që ndjek qeveria jonë me qeverinë e Beogradit ose dhe Malezi. Ti do me promovu kompaninë e flamurit tatë, kompaninë tate. Si që është rasti i Beogradit. Ndërsa qeveria shqiptare thot, po, unë si kam mundësi që të bëj një flotë dinjitose me avion... Dhe po ta kishte. Me avion të 10 viteve të fundit. Po nuk është vetëm ajo. Sepse duhet bëhen edhe logaritë që si kudel. Kudelë, si amortizohen dhe qëfar fitimi ka. Je vetë biznesmen, biznes është... Ma mirë, thëmë, po bëj një logaritë tjetër. Ndërko që shqiptarë për pagurin 200-250 euro për shkur Itali. Po i që i shqiptarët me 50 euro për Itali, ma mirë, e thrasë të që i kanë kompanit, dhe për i shërbejnë gjithë Evropës. 5 euro me lirë, se sa... I kanë flotët e shkilë qyra, dhe unë dalë ka dalë, po filloj dhe unë me flotën time, si që është aje Raudenja që ka fillu. Nuk e di sa kemi në 5... 3-4. Okej. Dhe dalë ka dalë, po shikoj, a ka interes për shtetit shqiptarë që të promovoj flotën e vetë. Ndërkoj që ti taksat i merë kë aeroporti, nuk është se merë pak, punësimin e këtë madhë të aeroporti, dhe ajo që të cilë aeroporti, fluksin e madhë dhutarëve të turistëve, është prapë shumë herë ma e madhë se sa po t'ishte të lashe që ka një, është administru një flotë aerore, që ju e dini ma mirë sonë se që farë të lashe që ka. 8 milionë në nën muaj. Këshu që, unë them se këto dy politika, në këto dy politika që ndjekin dy qeverit, ose Malezi me Serbinë dhe Shqipëria, mendoj se vetë fakti që ju po thoni që vinë nga Malezi, vinë nga Maqedonia, flëtërojnë për me Shqipërisë, e nuk kanë e me për komend. Politika që ndjekë qeveria jo, në Kastrati Group, edhe gjithat operatorët e turizmit, e paketave turistike, janë absolutisht shumë avanguardë se sa ato që kemi në përvenet për rrëtë. Dhe kjo nga bërë që ne nga 2018 që ishim në vend funit, ne sot jemi dhe në parë në rajon. Në të gjitha aspektet dhe në parë në rajon. Që që po ecim me hapa që nuk i kishte mendu kur do kush për parë. A shenj një jetë pak më të mirë, zoti Baçi, të fluturosh më shumë, që ndrosh më shumë në ajer, gjatë muajt apo gjatë 6 muajt? Ka që nëndra, këshu e edhe nisëm, pisetën. Dua të nga smojt, sepse ju keni kujtime, jeni një vibër i hapur. Fluturimi për mua dhe për Gerardin ka që një fluturim pune. Pamërsit se gjatë kohës fluturimit për punës, ishte dhe kreativ për të vizituar vënde, në vënde të ndryshme në gjithë duke qëse... Momente jetë janë. Duke qëse ka karakter global aviacioni. Gerardi mund të këtë shku në Kili për një kurs 10 ditë. Unë kam shku për 2 ditë në Montreal. Kam shku sot, jam të pas nesër. Dhe gjatë tyre periudhës të ushtrimit dhe tyres, sigurisht që e kemi shijuar dhe në është bërë fluturimi si një pjesë e jetës
dhe nuk i ndash më, po të fillosh të punosh në fushën e transportit aeror, ose pa, në procedur, i bësh, me, bësh pasion. Dhe, dhe stewardeset, unë kur kam fillu punë në 92-shin, kishin stewardeset, nuk e ke idenin, unë thosha vetë, unë vajzën time, nuk dhe da fusë stewardeset. Qëllon disa fluturime, këshu në bim Malpet e Zvicës me turbulencët, dhe ato stewardeset, po ti thosha një ditë ti zdo vish fluturin, nuk e kuptoni jetën pa asur. Jo, mërziteshin, do dhe ishte gjëja më... Ishte bërra su jetës. Do dhe në kurtë, që që... Duk e shërgjërë qytetarëve. Sot është një rritë, në fakt, është një rritë globale e lëvizjes lirë. Me këto liberalizimit, turizmin, po të se s'po hynë në globë, po në Europë. Është një boom. Ka boom shumë në aeroportet, në Las Palmas, në vëndet e Spanjës e gjithë. Me këto lëvizja, dhe këto low cost kanë revolucionarizuar rutimin. Dhe këto, prandaj të themun që, pavarësisht meritës që ka aeroporti që ditë të thithi, se ishte edhe para 5 vitës, se zdimit ati. Po zdimit ati, ati, ati duhet ati. Mundësia ka qënë, dhe Merida e Kastrat Gubë është që arin të thith, por kompanit aerore, duke që se kam punuar, e di se sa vuajnë, se qa biznesë, sa pare arxojnë për të mbajtur të sigurt në, në aer avionin, me personeleve gjitha, dhe të, të qënë ulltarin në disacion që dëshëron. Është një punë shumë e madhe dhe sinkronizimi dhe aeroporteve që lloj liberalizimi i tregut ajror dhe komercializimi i aeroportit. Aeroporti deri dje kanë qenë një objekt utilitar publik. Mjaftohej vetëm të bënte shërbimi dhe spirit. Tash i vet aeroporti dhe menaxhet aeroport veprojnë si kompani ajrore. Janë shumë në sinkron dhe fokusohen të dyja bashkë. Tash çështje tjetër një filozofi. Çështje tjetër që janë inter Po, të bënd të ndihesh mirë kur hynë e del nga... Kështu që, duke qënë se kam qënë dhe drejtori safety-t... Po, të lutem, pra, ne të kemi ftuar... Unë, e përsëris, që unë jam parizan i, si, i funksionimit të sistemit. Në qënë se sistemi funksionon drejt, çdo gjë i kënë. Dhe Kastrati ka kuptuar bashkëpunimin me kompanit aerore. Nuk ullet në zyrë, ka folur me Ryanair-in, ka ardhë Ryanair-in, me qeverin, në përmjet qeverisë është autoritet e civil. Një kytre kënç që përmënda, kytre kënç, në qofë se një nga brinjët e këtë nuk funksionon, nuk funksionon, ajo është krijet dhe nuk funksionon në sistemi. Pra ndaj, qasja e Kastrati nuk është, atë kisha, nuk është vetëm ke shifrat, se dhe zbesoj Kastrati i pëlqejt që thotë aeroporti më i lirë në botë, në më i lirë botë. E ka të italiani, Gazeta Corriere della Sera, s'po e themi ne. Jo, jo, aeroporti nuk është i lirë. Jemi të hipnotizuar nga dëshira për aeroporti nuk është i lirë. Unë dua të mbrëmë, nuk është aeroporti i lirë që vin këta. Kam biletat më të lira të botë. Por nuk i ka aeroporti, ka kompania aerore. Kompania aerore. Edhe kompani... edhe politikat që qeveria bashkë me operatorin aportual, kompania aerore, klienti i aeroportit është kompania aerore, klienti i kompanisë është udhëtari. Tashi ai bisedon jo me njerëzit në rrugë aeroport, bisedon me kompanitë aerore. Unë do të bëj këtë, më fal, edhe diçka tjetër. Sepse si më shpjegon ti, i ekonomist dhe Zoti po, Sep, që po në këtë aeroport që thot kore dera si a që raporti me lirë, sa më të kushtë një bilet Tiran dhjën ose Tiran mirë me Lufthansa me Austrian, po e këj aeroport me, pa e diskriminuar. Dy herë më shumë do. Tre, a tre, katër herë më shumë. Sepse është kompania, sepse është kompania që të ofron portokallin e kputur të shtrydhur, ta shtrydha ajo stewardesha. Është modeli kompanisë që përfiton letja uli, unë kam thënë dhe më përpara. Mund t'ja uli zero t'ja bëj tarifën. Ai prapë atë çmim më. Felix të ngacmoj zoti, ky është më mirë dhe pastaj zoti shesha të ja të flasim. Po, pastaj e kam pyetur për ty. E theksin edhe te një fakt tjetër që po ndodh. Se nuk po ndodh vetëm ardhja e turistëve të fujë në Shqipëri. Dhe shqiptarët. Po ashtuar shumë udhëtimi shqiptarëve. Ne po qejmë të krye tema, atë që nisëm. Se ne qejmë më shumë. Pra, unë i ke drejt, unë i qej udhëtar, nuk i ndaj turist nga Azia apo çka. Ne kemi shpenzuar për bileta udhëtimi në vitin 22 75 milion euro shqiptar për të udhëtuar jashtë. Në vitin Nga janë marrë të Shqipë? 2023. Nga instatë. Nga instatë. Instatë. Po, aeroporti publikon statement financiar. Aeroporti publikon 6 muaj, 6 muaj. Të hyrat të... Publikon të hyrat e të dalat e veta. Një lojë si qdo kompani. Dhe kemi mërri në 23-shin në 117 milion. Shqiptarët shpenzojnë për bilet avioni 117 milion në vitin 23. Shohim tani
janë të dhëna të sakta sepse janë nga anketa e buxheteve familjare. Ata i kanë me përqindje, ne i kemi fyrë. Aeroportuale dhe të kompanive aerore të low costit, që pjesa dërmuese jo vetëm që kanë çmime të mira, po kanë edhe flota shumë të mira. Dhe kjo është politikë. Është modeli i kompanisë që ke flotën. Nuk kuptoja edhe ti, falë se po drejtojmë ti. Jo, s'ka problem. Duke qenë se ke qenë brenda sistemit, unë kisha shumë qejf ta dija pse më vllai dashur nuk i lejonin përpara Rajin dhe Witserin me hyjje. 27 vjet Felix. Se ne kemi udhëtuar 20 vjet me karrocë ajrore. Si ka mundësi që këto kompani ishin operative në Evropë dhe nuk i lejonin me hyjje? Nuk ka qenë dhe besimi i tyre ke Shqipëria. Unë më fal që ta ndërpres, kam qenë në mbledhjen në Vjenë. Isha me, se ka kjo, Europe, po. Low cost. Po. Dhe në një, më të kërkoj ndjesë. Kompania Europe. Dhe Evropa manageri CEO i tyre ishte një konferencë dhe unë ju afrova. Po. I thash, ka që vitit 2014. I thash, pse nuk vjeni në Shqipëri? Unë në një fsha tregun aero shumë mirë, kam qenë drejtor komercial, drejtor shites, përveç se në drejtim. Tre vjet para se të bësh artikulin, se po të ngacmojtësh. Po, tre vjet para që bëj. Dhe ai më përgjigj me mënyrën ofenduese. Albania dhe shëmbroi suratin. Domethënë, u poqën kushtet. U rrit qetësia publike, u rrit investimet në real estate, u rrit të çmimet e real estate. Nuanca restorantit, hotelit, jo gjitha këto janë në sikonde për mundësi të kapacitetit. Ja ta mbaron sot investimin pastaj sot i shemi përpjek me bën një linjë direkte Prag-Tiranë. E kemi dështuar dy herë. Ambasadat, ministrit, kompanit aerore, me që ka dhe, okej, okay, që kishin flotë normale, shumë mirë, dhe kishin interes për Shqipëri, dhe dështun s'kishte pasagjerë. Ajo që thatë ju është komplekse gjëja, nuk është thjesht një kompania aerore që erdi kastrati, ose që u ndërhy për të rekonstruktuar inasit. Është ajo që ka ndodhë në të tërë Shqipëri, që pastaj është shtuar dhe lobingu shumë i madhë që është bërë, dhe rritja interesit të vizitorëve, turistëve për Shqipërinë, ka krijuar kontingentin e madh pasagjerëve për kompanitë ajrore, sepse vet kuksi na dëshmon që atje ku s'ke njerëz, është investimi i gabuar. Kështu që tani njerëzit janë, udhëtarët janë, turistët janë. Okej, okay, aeroporti duhet bërë së zban sepse njerëzit duhet vinë dhe të gjitha këto janë bërë bashkë. Tregon shkëlqyshëm që janë gjithë këto kushte që kanë krijuar mundësitë që aeroporti dhe rritja fluksit ajror në Shqipëri të rritet dhe unë them se kjo është fillimi sepse unë kam përjetuar ose kam punuar në dy qytete që kanë një intensitet jashtëzakonshëm turistik që është Praga dhe Venecia, kur jam akoma prezant dhe bile Venecia po përjeton një fazë tjetër që ne nuk ndrojmë tani për tani. Ka spostu kroqerat në Trieste se përballon dot fluksin aq të madh ka. Kurse aeroporti Vaclav Havel i Pragës është një nga më modernët i jashtëzakonshëm, që noshta shpresoj që Kastrati planin e investimeve që ka të ketë një diapazon, një horizont jashtëzakonisht qartë që ku do më rrije me investimet aeroporti Tiranës pas 10 vjetëve, sepse unë shikoj që Vlora po bëhet me një projekt. Do flasim shumë për Vlorën, aeroportin ndërkombëtar. Dhe shpresoj që kuksin t'ja japin NATO-s e të bëjnë gjatë. I kemi për dhe një... E kam bërë këtë bisedë që në 2006-ën me përfaqësues të ambasadës amerikane. Vinin zyrë kur ishim në autoritet në aviacionit. Që një ide që si mundet kuksi pa u bërë. Vetëm kur ishte fush, që ishte koha luftës, që ishin nga këto Emiratet, që si të bëhet një propozim u dha që të bëhet zonë free zone. Po, zonë e lirë. Mirë për dole problemet të infrastrukturë të rrugës, s'kishin e tesë. Mundet ti të bëshë free zone pa rrugë, ku dhe qoshë. E dyta për t'ju dhe NATO-s, kam biseduar me përfaqësues të ambasadës, nuk kanë tregu interes. Shiko, kështu s'pa të tregu dhe për Kuqove në atëhere dhe për gjatë. Ja, okay, ja, për Kuqove. Ja, shiko, Kuqove. NATO ka një bazë fantastike shiko, dështimje. Shiko, u flasë se isha funksionar, nuk isha një dashamirë se vetë. NATO ka një bazë, përjetuar vetë. Isha drejtori. Si... Sigurisht që s'kemi asë gjonë dorë, por ne kemi ndorë të flasim. Jo, të i dhe të ideja, s'ka të gjithë. Ja, kujtojmë dikuj që në është ati i tjetëri që e ka ndorë. Nuk është se vendosja unë, por ne kishim i dhe të tërë nga ministri i kohës që... Si aeroport civil, nuk funksionon, se s'ka ku ti marri
njerëzit. As kuksi s'ka qenë aeroport. Se pa njerëz aeroporti është turimi. Po. Po, zoti sheu se kërkuat sa do të nuk është aeroport. Faktikisht doja të përmendja që të gjithë kjo pjesë e rritjes së e pasagjerëve dhe të kapaciteteve të rinësit nuk ka ardhur, më ka ardhur gradualisht edhe për faktin që të gjithë punonjësit e aeroportit dhe të kompanisë tjetër që menaxhon trafikun aeror të aeroportit për para disa viteve nuk kanë qenë me kapacitetet maksimale, trajnimet nuk i përpunonin dot siç duhet avionin. Ato me dalin dhe kohës, është shitur niveli dhe i përpunimit. Shkon dhe kënë 100 ca mi euro të bësh një kontrol trafiku. 100 ca mi e kupton dhe se janë me dhider për vetë. Se qaj dhe se që janë të dukshme për publikun. Jo, nuk janë të dukshme, po duhet t'javim kohë. Duhet t'javim kohë. Nuk e di që 110.000 euro duhet të bësh një kontrolor. Po, një kontrolor. Dhe duhet t'ja përshko që aji që bën trajnimin. Shqipra të mbi 100. Dhe duhet përmendim dhe faktin që Alp Kontrolli pati dhe probleme me blokimin e llogarive dhe ja ka dalë më së miri që ti përballoj këto lloj sfidash të cilat stafin ta mbante në punë, mos të hikte diku tjetër. Si është mundur 72 destinacione? Po, pse është shumë e rëndësishme për ato kontrollorin. 3 fishuar, 5 fishuar. Po, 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 është shumë e rëndësishme ai kontrollori kur shef avionin atje. Nëse avioni përpara të ulet nuk ikën nga pista, ai duhet menaxhoj pilotin tjetër. Ata që rin është shumë e vështirë. Numër 1 është mos përplasin avionat. Shoh çfarë përgjegjësi ka. Është përgjegjësi shumë e madhe dhe prandaj edhe ato nuk kanë ndodhur më para këtij rriti. Duke fishuar, gjashtë fishuar vëllimin e trafikut. Kompanitë aerore low cost apo të tjera mund të vinin në Shqipëri. Po ato kanë ca stafe të tyre që i lëshojnë përpara se të bëjnë vizita të CEO të mdhenj. Ata vinë, bëjnë një kontroll, bëjnë një audit, thotë si e ke gjendjen e Alp Kontrollit, si e ke gjendjen e aeroportit, po autoriteti aviacionit civil, kush është stafi atje? A jemi në rregull me kontrollin me shtetin? A jemi në rregull? Ne bëjmë pesimist për atë që thatë për tregun oversea. Për te oqeanit me pistën. Do ta trajtojmë edhe me dhe kjo është ajo pjesë, duhet kohë që të... Nga sa thot Gearti, dhe dhe në që ti hysh sot, ti hysh sot që do fluturosh, dhe nuk hynë aeroporti, hynë kompania aerore. Kompania aerore hynë me aeroportin, bisedi me qëpari afron që azion, do të dojë 2 vjetë. 2 vjetë? E po da them këtu, në këtë studio. Se dhe kompani që ti me ndonë... Deri 2 vjetë, nuk të vinë i parë. Të të vinë i parë. Po, po. Të vinë do të kollaj. Po janë shumë elemente. Nëse do vinë një kompani aerore nga New York për të fluturuar në Shqipëri. Do 2 vjet që të mos ta dërgoj një procedurë. Do dërgoj një Felixin dhe Gartin si teknik të bëjnë auditin atje. E çofin si jeti në stafin, a mpret dot muati? A i ketë gjitha pajisjet apo i ketë gjitha në detaje? Në detaje. Po, po, po. Paktën 2 vjet. Po do bëjnë ato fazat. Inshallah s'del fjala ime. Janë fazat e zhvillimit projektit. Sepse Rina si na ka mësuar tash 20, domethënë nuk e bën pista 2030, nuk e bën pista tregun patjetër. Atëherë jemi vetëm pista, e bëjmë burimet njerëzore, trajnimet e gjitha. Se tham që është shtuar dhe numri i shqiptarëve që po dalin jashtë tani sepse u janë krijuar kushtet, dalin me 50 euro, 40 euro. Shetisin sepse deri dje kishin problemin e vizave, pastaj u hoqën vizat, pas kishin lek me dal, sepse jo merrin për herë sa i në avion në ato karroca që thamë. Por ajo që bjen sy shumë dhe unë besoj se ky trend do të rritet shumë më tepër, që krahas turistëve europian, e italianë të zënë vendin e parë, pastaj me radhë gjerman të anglisë. Bjen sy që edhe nga vendet e largëta po vizitoj Shqipërinë. Dhe kemi një dhënë, kemi sa dhënë ativa që nga Australia, grafiku 8 regjies. 10.750 pasagjerë. Në Australi, e imaginoni ku është Australia. Se imaginonin për parë që mund të vinin në Australi. Nga Zelanda Re, 1887. Okej, po Zelanda Re, ku është fund botës. Japonia, 1622. Kanadaja, 17.065. Në 9 mujorin e këti viti. Kina, 17.000. Dhe kemi një shifër rekord me 16 gusht në aeroportin e Tiranasit janë ullë 25.454 vetë. Dita me... Dita me... Në është bizi... Piku, piku. Aty do duesh e një fotografi, dikush, ta kishte bërë, se sa e mbushët do tishtë. Se kur mbushët, më falë, Felix, që ta kapë të kje pjesa, kur mbushët aeroporti, a i shumë bie niveli cilësis,
Dhe atë duhet mbaj tani në këtë moment e aeroporti i Tiranës. Dhe më thënë, nëse do të përpunoj këtë loj personajës, më të loj, më thënë, fluksi pasagjerës, duhet mbaj cilësin e shërbimit. Sfida e cilësis, sfida e nga klasa C, kalon klas D, apo F. Sfida me aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, të gjitha këto, pas pak minutave pushim për mesazhe publicitare në pjesën e tretë të fundit të bisedës sonte.